Mevlani ka postuar në profilin e tij në Instagram. Nuk e kuptoj se çfarë do të ndodhë dhe se çfarë po thuhet sot. Ndërkohë Ledjana i është përgjigjur menjëherë. Ajo ka postuar foton e një djaloshi të vogël dhe pyetja ka qenë: "A më kupton?" Dhe natën e mirë, kjo sigurisht që ka qenë një përgjigje për ish konkurentin e emisionit të dashurisë. Publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi Ledjana Prenga vazhdon ende të jap mesazhe të koduara për të, por kësaj herë ajo ka goditur në shenjë, pasi ka dhënë dhe mesazhin e duhur. Filmi i saj i preferuar, pa diskutim që vazhdon të mbetet një ndër filmet që të gjithë fëmijëria e saj ka kaluar me të. Thank you.